Ftuar sot në studio është Regina Leka, numri 8 në listën e Lëvizjes Socialiste për Integrim në qarkun Durrës. Mirëseerdhët në emisionin ton. Mirëseu gjeta. Pyetja e parë, si ka shkuar fushata që nga dita e parë deri tani që po afrohen fundi? Kemi kaj shumë muaj që po meremi dhe realisht do me thënë po ecëm shumë mirë. Janë shumë njerëz të cilët janë me ne, edhe pse disa nuk dalin hapta se absolutisht dihet që se si funksionon këtu tek ne, por që deri më tani jemi shumë të kënaqur dhe jam e bindur që gjithçka do të shkojë shumë mirë më 25 prill për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Çfarë do të thotë kjo, gjithçka do të shkojë shumë mirë? Çfarë prisni? Çfarë rezultati prisni? Që ne do të fitojmë. Pra opozita e bashkuar do të fitojë. Ndërkohë gjatë se kohë ka pasur disa lajme që lidheshin me personalitetin tuaj. Ju keni marrë mesazhe të veçanta dhe nga figura të politikës europiane. Po, është e vërtet, kam marrë nga zonja Ermina Lekaj Përlaskaj. Ajo është një eurodeputete në Parlamentin Europian dhe më bëri domethënë një urim për kandidimin tim dhe angazhimin tim në politikë. Dhe si që ka thënë edhe ajo që ne duhet të shikojmë për rinin dhe duhet të ecim për rinin dhe duhet të mendojmë që të rinë duhet të qëndrojnë në Shqipëri dhe jo të largohen jashtë vendit. Kjo Lekaj e kishte ajo? Është po, koincidencë? Apo... është koincidencë. Jemi thjesht mikesha, nuk e kam asgjë. Ndërkohë ju thatë që duhet të fokusoheni për rinin me programe për të mos për të qëndruar këtu. Çfarë konkretisht keni në programin tuaj? Ne duhet të rrisim punësimin, sepse një nga arsyet pse të rinjtë largohen nga vendi është çështja sepse ato nuk gjejnë ku të punësohen, ose mbarojnë një shkollë dhe nuk arrijnë domethënë që të gjejnë punën në profesionin e tyre, për atë çka ato kanë mbaruar, një nga rastet. Pra, misioni im është të shërbej vendit për vendin dhe për të gjithë të rinjtë kryesisht, absolutisht për të gjithë, por të rinjtë të cilët po largohen çdo ditë më shumë. Lëvizja Socialiste për Integrim ka në misionin e saj edhe integrimin në Bashkimin Evropian. Cili është programi konkret në këtë fushat? Shiko, le të themi që fjala program, do të thënë është bërë klishe dhe dëgohet shumë. Çdo gjë duhet të tregohet me punë. Pra, në momentin që ne vim në qeverisje, duhet të tregojmë punën që ne bëjmë. Marrim rastin e rilindjes. Rilindja erdhi në pushtet në vitin 2013, ishte në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim, dhe në atë kohë ne kishim vetëm 5 kushte për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Sot që flasim kemi 15 dhe madje na kanë shtuar edhe një tjetër, pra janë bërë 16 sepse duhet që zgjedhjet e 25 prillit të bëhen të lira, të ndershme dhe demokratike. Pra do të thonë nga 5 janë bërë 16 kushte që do të thotë rilindja duhet të largohet. Do të thonë nuk e ka bërë detyrën e saj ashtu siç duhet. Kemi rastin e rritjes së varfërisë që realisht është rritur në shkallë vendi. Kemi pastaj mund të flasim për borxhin publik që nga 63% është rritur në 97%. Shumë të tjera për të cilat unë mendoj që rilindja vërtet duhet largohet. Edhe pjesa e programit, mendoj, si që thash, mendoj që është bërë klishe dhe ne duhet mendojmë se si të punojmë. Jo thjesht të themi që kemi një program, e shpalosim atë program që pjesa më e madhe e njerëzve edhe kuptojnë dhe nuk e kuptojnë nga mënyra se si ne e shpalosim, pra e mira është që të bëhet çdo gjë me punë, të punohet dhe jo të flitet. Po, cili ka qenë tonaliteti i fushatës tuaj? Ne gjithmonë, do me thënë, Lëvizja Socialiste për Integrim shuhet që ne kemi të rinjtë në fokus, më kupton? Dhe gjithmonë i munduar që të afrojmë të rinjtë në mënyrë që të abëjmë të qartë atyre që kur ne të vim, do punojmë për ta. Kjo është. Po, shpeshherë opozita është shprehur edhe për incidente. Keni pasur incidente gjithse kohë? Realisht ka pasur incidente. Partia Socialiste, me thënë të vërtetën, ne kemi dhe prova, të cilat ne do t'i dërgojmë në SPAK dhe disa janë dërguar, janë kapur duke shpërndar para. Janë kapur duke marrë karta identiteti, do me thënë duke friksuar administratën, gjë që edhe unë e kam dëgjuar vetë në një rast, duke kaluar në një lagje, duke i trëmbur me pjesën që nëse ne nuk fitojmë, atëhere administrata do me thënë do të largohet nga puna. Kjo është një nga gjëra që unë kur nuk do kisha dëshirë ta bëja.
ti nuk mund të heqësh nga puna një njerëz që është i aftë. Nuk ka rëndësi se me çfarë partie politike ai është. Sado që 25 prill do vinë në pushtet opozita e bashkuar, nuk do të thotë që ne, njerëzit e Partisë Socialiste apo të një partie që nuk është në koalicion me ne, do të heqim nga puna. Pse? Sepse ai është i aftë për ta bërë atë punë. Ti nuk e ke pse ta heqësh nga puna, më kupton? Pra kjo është një nga gjërat që këta kanë filluar të friksojnë njerëzit, administrata është e friksuar edhe rrinë në vend numëro, nuk punon domethënë për të ardhmen apo rrinë të shtypur, dhe realisht janë të shtypur. Ky problemi i administratës që nuk do të lëvizë është problemi pas zgjedhor. Po për ditën e zgjedhjeve, ka keni marrë masa të veçanta? Absolutisht që po, ne do të jemi shumë të mirë koordinuar me njëri tjetrin, askush nuk do të ketë... Çfarë i druheni kësaj dite? Ne i druhemi, të themi të drejtën, Partisë Socialiste, sepse jam e bindur që do mundohen të bëjnë nga to marifetet e tyre, për të pasur incidente, apo për të na e vënë ne, le të themi fajn. Që të dalim ne të këshin në këtë rast. Dhe si keni marrë masat për të përballuar këto marifete që mund të ndodhin? Ne jemi shumë të mirë koordinuar, nuk duam të adim fare se çfarë mund të thonë ata. Ata mund të ecin me ato bindjet e veta, mund të na provokojnë, nuk do të bijem pre provokimeve për asnjë, sidomos për rilindjen. Ne thjesht do njoftojmë njerëzit tanë që të shkojnë të votojnë, të votojnë, të votojnë, dhe kaq, do të jemi të qetë, do të jemi në rrugën e drejtë edhe jo të bëjmë marifete siç mundohet të bëjë rilindja. Majoranca shkon në këtë zgjedhje me një bilanc dhe duhet të japi, si thua, duhet të përballet me çfarë ka bërë dhe çfarë nuk ka bërë. Ju si e shikoni bilancin e kësaj qeverisje? Unë mendoj që bilanci i rilindjes këtë herë është shumë i frikshëm dhe është tragjik. Marrim vetëm rastin e të rinjve të cilët janë larguar nga vendi. Kemi 600.000 shqiptar të larguar dhe ndër këto 600.000, 400.000 janë të rinj. Borxhi publik që ta thash pak më lart. Kemi pastaj pjesën e rritjes së varfërisë, të papunësisë. Pra janë shumë njerëz që vërtet kryeministri jon thotë që nuk vdes njëri për bukë, por realisht po mendojnë bukën. Domethënë është diçka që ne shikojmë në përditshmëri këtë pjesë. Dhe mendoj që jam me një bilanc tragjike dhe jo një bilanc të mirë, siç ai e mendon dhe që ka akoma dhe shumë punë për të bërë. Nuk e mendoj në këtë prizëm. Pak më parë ju thatë që europarlamentarja ju kishte thënë për të fokusuar tek problemet e rinisë në mënyrë që të mos largohen nga vendi. Si e shikoni këtë problemin e largimit të shqiptarëve? A ka mundësi që ata të qëndrojnë këtu dhe të kontribuojnë për vendin e tyre? Mendoj që po, por një nga problemet që prap i ka shfaqur po rilindja, ka qenë fakti kur kryeministri jon doli duke thënë që ne mund të marrim punëtor nga Bangladeshi. Më fal, ne kemi punëtor në Shqipëri. Ne nuk kemi nevojë për krah punë të marrim nga jashtë kur kemi shumë shqiptar të papunë. Janë ata çdo gjë e kanë me bilanc dhe nuk është e nevojshme t'ia them unë kryeministrit apo dikujt tjetër që zotri, ti ke shqiptar akoma të papunë, si mund të marrësh domethënë të tjerë nga Bangladeshi apo ku diun në një vend tjetër. Pra ky është një nga gabimet që ne bëjmë. Ne bëjmë vetë thirrjen, më saktë kryeministri jonë bën vetë thirrjen për t'i larguar shqiptarët. Ka dhe disa fjalë të tjera pas thirrjes së tij. Ai tha sepse ata nuk merren me tashe theme, nuk qëndrojnë si dëmbëlla. Dhe madje tha që kur të mësojnë shqipi, tha hiqin nga puna. Gjë që nuk mendoj që është e vërtet dhe unë nuk mendoj që shqiptarët janë dembela. Unë i kam parë vetë në përbot dhe i kam parë se si punojnë, kam njerëz të mi, kam miq të mi, do me thënë dhe punojnë vërtet fort dhe po të kenë një mundësi këtu do punojnë po aq fort sa që punojnë dhe andej. Çfarë është për ju një qeverisje e mirë dhe si do të qeverisni, mendoni ju, nëse fitojnë zgjedhjet? Mendoj që një qeverisje e mirë është një qeverisje nga populli, e popullit për popullin. Pra, ne duhet pa tjetër që të mbështesim popullin. Nuk mund të bëjmë, do me thënë, çdo gjë si pas asaj mënyrës tonë dhe për të menduar për të zhvatur. Nuk duhet mendojmë të zhvasim, por duhet mendojmë se si të punojmë fort dhe se si të kënaqim njerëzit dhe se si të rrisim papunësin, si të mundohemi, do me thënë, që çdo gjë të bëjt me dëshirën e lirë dhe demokratike dhe jo duke i shtypur njerëzit, duke e bërë vendin diktaturë si që realisht jemi për momentin. Ndërkohë, përse duhet Durrësi që të votoj për ju? Çfarë i ofroni ju qytetit të Durrësit?
Unë mendoj si një figurë e re politike, pa përfshirë më parë në politikë dhe një njerëz që realisht nuk merr shumë vesh nga politika, pra jam më shumë si një qytetare se sa le të themi një politikane, që për momentin realisht nuk jam, nuk mund ta quaj veten të tillë. Mendoj që do të qeverisë në një mënyrë që edhe i gjithë popullit jetë i kënaqur, edhe jo, siç e thash më parë, dhe jo duke menduar për të zhvatur, por duke menduar për të punuar dhe për të bërë vërtet diçka të mirë për rinin, për qytetin e Durrësit dhe për gjithë Shqipërinë. Ekzistojnë mekanizmat për të realizuar këtë dëshirë të mirë? Nëse ke dëshirë, gjithçka bëhet. Unë e di që në momentin që ne ta marrim qeverinë, vërtet qeveria jonë nuk është ashtu siç do të dëshironim, ka shumë probleme, borxhi publik e tjerë tjerë, shumë gjëra të tjera, por nëse ke dëshirën e mirë, ke ekspertët e duhur, gjithçka bëhet. Çfarë problematike është keni hasur gjatë kësaj fushate? Shumë problematika. Domethënë ne akoma mendojmë, domethënë na thonë njerëzit që ne nuk kemi ujë, ne nuk kemi drita, ne nuk kemi rrugë, domethënë janë disa gjëra që është turp t'i diskutojmë domethënë në 2021-shin. Dhe rilindja thotë kam akoma unë shumë punë për të bërë. M'fal, në këto 8 vite çfarë bëre? Pse nuk e bëre? Domethënë janë disa gjëra që realisht është turp të diskutohen në këtë kohë. Po, ndërkohë rilindja thotë që edhe një mandat është prerë në dysh sepse ndodhi tërmeti, pandemia. Si keni gjetur situatën në këto dy fushata? Shiko, unë mund të them që pjesa e rindërtimit e kam përsëritur dhe vazhdoj të them që a i bën propagandë, flet, ka bërë këtë, ka bërë atë, ka bërë shumë shtëpia, por realisht, pjesën më të madhe të atyre shtëpiave, po të shkosh të shikosh, ato pikojnë, sa po bje një shi. Janë bërë shtëpia, tamam shtëpia prej kartoni, u them unë. Do me thënë, nuk janë në cilësin e dur, sepse duke qenë se është fushata, është munduar që ti bëj shpejt e shpejt, duke u treguar njerëzve që unë po punoj dhe sa për të marrë votat, asgjë më shumë. Pjesa e vaksinimit pastaj e kam thënë që nuk mendoj që duhet të bëj në stadiume, duhet të bëj në qendra shëndetësore apo në spitalet të posaçme. Ndërkohë, Partia Socialiste vjen me projekte madhore për qytetin e Durrësit. Është një port që do të shpenzohen 2 miliard dollar dhe ku thuhet që do të gjenerojë në mjaft të ardhurat për qytetin. Nuk e di unë, ato projektet e tyre më duken thjesht projekte fantazëm, sa për të thënë që ne do punojmë për momentin dhe për të marrë ato vota, asgjë më shumë, për të marrë një mandat ndoshta. Si fantazëm, ne pam dhe një ceremoni që u bë para disa ditësh. Kryeministri jonë është shumë i mirë për të bërë propagandë. E kam vënë re dhe ka vite, domethënë që propagandën e ka, do me thaj ka pjesë të tijen, edhe duke bërë propagandë, mendojnë që do t'a besojnë njerëzit, por nuk më duket kështu. Pse nuk ju duket? Çfarë keni hasur në realitet që ju thotë që nuk do të besohet këto projekte të kryeministrit? Duke parë gjithë eturin, të paktën e 2-3 viteve të fundit, unë nuk mendoj që ne duhet i besojmë më. Mendoj, ky është domethënë perceptimi im që të paktën për 2-3 vitet e fundit, duke parë çfarë ka bërë dhe si e ka menaxhuar situatën, qoftë për tërmetin, qoftë për rindërtimin, ndoshta ishte fatkeqësi që i ra atij për pjesë, domethënë se ishte ai në qeverisje, por mënyra e menaxhimit ishte e dobët, mendoj unë. Pse çfarë mungoi në menaxhim? Shiko, ai gjatë gjithë kohës unë e kam parë në Durrës kur vinte për pjesën e kurat tërmeti, domethënë një arrogancë me njerëzit. Njerëzit ishin të shqetësuar, ishin të mërzitur, shtëpiat ishin prishur, nuk dinin ku të rrinin, ku të shkonin, domethënë çfarë do bënin. Ai prapë ishte arrogant. Do bëj këtë, do bëj atë, do bëj këtë, un po bëj këtë. Domethënë thjesht un do bëj, por nuk mendoj që ka bërë aq sa ka thënë. Ndërkohë mos harroni që po flisni për numrin 8 të listës së Partisë Socialiste. Ju jeni numri 8 në lëvizjen socialiste për integrim. Çfarë diferencë ka midis këtyre dy tetave? Në Vlorë i kanë vënë një epitet, i teti në det. Do ta hedhim në det, domethënë, në Thojza. Prap, thjesht për ta larguar nga qeverisja. Dhe i tete në bronzë. Dhe jo. Unë mendoj që ndryshimi midis numrit tim 8 dhe numrit të ti 8 është fakti që unë jam një re në politikë që e kam shprehur gjithmonë dhe do të qeveris ndryshe dhe jo si ai, jam e bindur për këtë, që si ai jo. Pra, e keni një model kundër, për ne interesohemi për modelin pro? Unë mendoj, do me thënë që ai
E kam thënë edhe vazhdoj ta përsëris se ka pjesa e tij është propaganda dhe duke bërë propagandë gjithmonë mendon që do të njerëzit do ta besojnë, por mendoj që ka ardhur koha që askush nuk ka për ta besuar më. Dhe jam e bindur që dhe ato familje të që ai dërgon para, mundohet domethënë ti mbledhin në një mënyrë apo në një tjetër, kanë për t'ia marrë ato para dhe nuk kanë për ta votuar. Ndërkohë gjatë gjithë kësaj kohe ju keni qenë në komunikim me njerëzit në fushatën tuaj elektorale. Tani po vjen fundi, ndoshta edhe ky është paraqitja juaj e fundit në ekranin ton. Çfarë ju ka ngelur pishmon për të thënë përsëri? Jo, pishman jo, por ajo e vetëm e thirrje që unë kam është njerëzit të votojnë dhe të votojnë më 25 prill. Gjëja më e mirë që ata mund të bëjnë është që të votojnë. Duhet votojnë për ndryshimin, duhet votojnë për familjet e tyre, duhet votojnë për të ardhmen e tyre, për rinin, për Shqipërinë, për Durrësin. Dhe vota e tyre me 25 prill është shumë e vlefshme. Nëse ata nuk votojnë, vota e tyre do të vidhet. Kështu që më mirë të votojnë dhe ta hedhin votën aty ku dëshirojnë ata. Unë do sugjeroja dhe e them me të madhe, votoni numrin 6, Lëvizjen Socialiste për Integrim. Po pse pikërisht 6-ën apo më që jeni ju në atë listë? Ne jemi partia e rinis, ne jemi partia e ndryshimit, jemi partia e integritetit dhe ne patjetër që do ta dërgojmë vendin drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Unë ju falenderoj që ishit e pranishme këtë mëngjes. Faleminderit ju për ftesën. Ju uroj zgjedhje të qeta, zgjedhje ku vota e qytetarëve të shkojë atje ku duhet. Atje ku duhet. Dhe tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet e tjera.